On this day. 1544, lindi në Napoli poeti Torquato Tasso. 1903, lindi James Franklin Hyde, shpikësi amerikan i silikonit. 11 mars 1931, lindi majati i medias Rupert Murdoch, australiani i themeloi New York Post, News of the World apo Fox TV. 1963, lindi në Tropoja Zem Hajdari, lideri i lëvizjes studentore 1990-1991, që çoi drejtorën e regjimit komunist në Shqipëri. 1967, lindi John Barrowman, aktori skocez i njohur për interpretimin te seriali BBC Doctor Who. 1968, Liza Loeb feston sot 57 vjetorin. Këngëtarja e singullit Stay, I Missed You, është nominuar disa herë për çmime Grammy. 1969, ka lindur aktori i njohur amerikan Terrence Howard, sot mbush 56 vjeç. 11 mars 1971 është ditëlindja e Johnny Knoxville, aktor që njohu famës si producent filmik. 11 mars 1978 lindi Didier Drogba, futbollisti 47 vjeçar, shkëlqeu si sulmuesi i Chelsea. 1979 lindi rockeri Joel Madden, lideri i bandit Good Charlotte. 11 mars 1981 është ditëlindja e reperit Paul Wall. 1989 lindi aktori me origjinë ruse Anton Yeltsin, humbi jetën në moshën 27 vjeçare nga asfiksia traumatike. 11 mars 1993 lindi Anthony Davis, ndër basketbollistët më të vlerësuar në NBA. 1995 Sasha Sloan, mbush sot 30 vjeçe, këngëtarja e popit mban autorsinë e këngëve si Fall, Normal apo Hurt.